Kjo valigje nuk është e thjeshtë si gjithë të tjerat, por mbartë në brënda të gjithë jetën artistike, familjare dhe shëqorër të aktorit të teatrit Vingjeni, Enver Hyseni. Si që thërrasin të gjithë, Dome, ashtu e ka quajtur edhe regjizori Stefan Çabaliku, këtë monodram të shkruar posaçërisht për aktorin Enver Hyseni, i cili erdhi me këtë pjesë në qendrën rinore Arka. Vetë shoku Enver, aso kohë ishta. Çdo gjë për popullin. Çdo gjë që krijohet të mbaj vulën e krijimtaris popullore, të shpirtit revolucionar popullor të realizmit socialist. Jashtë këtyre, asgjë nuk vlen. Prandaj, edhe u pranova aktor në teatr, sepse jashtë këtyre, asgjë nuk vlen. Ishte viti 1975. Regjizori Çapaliku tregon arsyet përse zgjodhi që jetën e aktorit Enver Hyseni ta sjellë me këtë vepër teatrore. Shumë gjëra nga jeta tim kanë bërë përshtypje për shkak të faktit se si ai tregon sendet e veta, se si tregon kohën në cilën ka jetuar, si tregon shoqërinë në cilën ka jetuar, si tregon rrethasit, si është çliruar prej inateve, prej urrëties, siç është aqë çliruar nga fakti nga se padrejtësitë nuk kanë zonë vend te ai. Është statusi i artistit në si në epokën e komunizmit ashtu edhe në postkomunizëm. Pra, se si në epokën e komunizmit po themi ne të jepshin edhe penela dhe bojna dhe të tregoshin se si duhet pikturosh, tashti as kërkush nuk thotë se si duhet pikturosh, po as kërkush s'ke pas penela as bojna. Kalohet nga një censurë politike në një censurë ekonomike, ku artisti është prapë i pamundur për shkak të pamundësisë ekonomike për me realizu veprën e tij. Është dy herë fatkeq. Vetë aktori Enver Hyseni thotë se këtë vepër e ka dhurat nga regjizori Stefan Çapaliku që para dy vitesh kur doli në pension. Gjithçka kryesore në këtë monodram nuk jam unë, gjithçka është e Stefan Çapalikut. Unë nuk ja kam tregu këtë ngjarje që ai më i shkru, po ja kam tregu se si bëhet muhabet në tavolinë, si më tregot e, po atë ka falë zoti shkrimtare ma në mëme dhe i ka shkru këta dhe ma ka dhuru. Atë dit, bashk me një qanë dore që ma ajon, tha që këtë dram ta dhuroj ty, se s'mun ta bajnë kusht tjetër, tha po se bane ti, kjo duhet mu hum, se nuk i përshtatet kuj tjetër, kuj të që fëbut, sa gjithë qa jodja. Edhe unë tham, kanë hum shumë vjetë kotë, sepse nuk do të dikusha, nuk kishte mundësia, ashtu ishin konjunkturat, mos më qushin fartë, si me thonë, kështu, së kisha nej pesh shoqnore, ja pesh si aktor. Nuk di si kush e ka fajin, por unë në dasht me ba ma shumë. Jeta aktorit Enver Hyseni është një kalvar i gjatë, ashtu si fati shumë aktorve të tjerë shqiptarë të cilët asnjëherë nuk arritën që t'jenë plotësuar pavarësisht kontributit të tyre të madh në jetën artistike.